Përshëndetje dhe mirë se erdhët te kanalin tim. Unë jam Paola, jam 19 vjeç dhe kjo është video ime parë për YouTube. Në ardhjen time këtu në Gjermani, vendosa që të nis edhe një rrugë tim tjetër, që është hapja e kanalit tim të YouTube-it. Dhe sot në mëngjes unë ngrita dhe më në fund e vendosa, pas shumë fjalësh që më kanë thënë, të gjitha mbështetje, unë sot vendosa dhe po hapa kamerën sot që në mëngjes. Dhe nisa kështu këtë vlog, sepse video e parë do jetë vlog. Shpresoj shumë që të nis këtë rrugë time dhe mos të ndërpritet. Edhe po, kështu. Kam dhe shumë emocione tani dhe nuk di çfarë po them, edhe nëse, da pres këtu. U bëra gati shpejt e shpejt, sepse sot do iki te Zara, sepse shkova të shtunën atje. Edhe gjeta te koleksioni i fëmijëve një pal këpucë dhe ishin nga 26 euro më duket, a 56, ishin bërë me 10 euro dhe ishte numërim dhe thash, pse mos t'i marë? Edhe të shtunën atje kishte njerëz pa fund, rradha për te kasa ishte bërë 1 km dhe nuk mund të prisja atje gjatë sepse isha dhe me njerëz. Edhe do iki sot me shpresën se ndoshta do t'i gjej. Portofolin e mora, çantën e mora, çesin e shtëpisë e mora, ikim. Galeri këtu në Augsburg është njësoj si që kemi neve tegu në Tiran. Të vish këtu do me thënë edhe mos të kesh plan për të bler në një gjë. E sigur që një gjë do e blesh se ka ka shumë ullje këtu dhe nuk e di. E nuk dua që të hargjoj lek, sepse kemi hargjuar shumë lek. Me ardhjen tim e këtu në Gjermani, sepse shtëpia që po jetoj ishte bosh edhe çdo gjë duhet t'i blejmë në vetë. Kishte vetëm kuzhinën edhe tualetin që të kompletuar. Tara! Zoti, po nuk filmova shumë sa atje nuk lejoheshin kamerat. Edhe thjesht i mora edhe dola. Bëra edhe disa pësonisje të vogla që doa tregoj tani. Po si fillim t'ju tregoj pak këto këpucët. Gjysmë çizmet që shikojni pak. Nuk e di, domethënë nga 46 10 euro, nuk e di. Gjitha në oferë dhe i mora edhe këto dorashka, duke qenë se kam vetëm një palë të zeza. Edhe këto ishin vetëm 2 euro. Dhe kjo si tip kapuçi kështu, që ishte 3 euro më duket. Po, 2.99. Një pako me fara, se në darkë shikojnë do një video në YouTube apo ndo një film. Pite arabe, tu në Gjermani i përdorin shumë, unë i përdorin më shumë për tost. Një salator se përdor në salat, një Philadelphia, dy çokolata të bardha, se ishin dhe në ofertë, më duket 60 cent, salam për tost, një kola, një Red Bull, edhe këto dy fantat që në Shqipëri nuk i kam parë dhe nuk i kam provuar ndonjëherë. Duke qënë se disa për jush më njini shumë mirë, sepse normalisht ndjekësit e parë do jenë personat që më njohin edhe i kam shumë afer. Disa për jush më njihni pak në Instagrami, po mund të kete nga ata persona që u ka dalë kjo video në YouTube dhe e kanë hapur. Mendova dhe hodha një Ask Me A Question në Instagram që mund të më bëni pyetje, të njihemi pak më shumë bashkë dhe përgjigjen dhe këtheja me zë këtu në YouTube. Pyetja e parë është nga jeme origjinë. Okej, origjina ime është nga Voskopoja e Korçës. Pyetja e dytë edhe mund të them 70% e pyetjeve ishin lidhur me Gjermaninë, si të duket Gjermania, çfarë po bën aty, me kë po jeton, etj. Kështu që i kthejmë pak përgjigje këtyre pyetjeve.
Unë këtu në Gjermani jetoj me vllajin, në një shtëpi me vllajin, dhe arsyeja për të cilën unë kam ardhur është sepse para një viti unë doja që të vija në Gjermani dhe të studioja këtu. Humba një vit mbas gjimnazit dhe punova në kurs gjermanishte intensiv që të mësoja gjuhën. Mirë po, pasi kaloi një vit, unë hodha provimin e gjuhës të gëte në Tiranë dhe mora vetëm 3 module të provimit. Pra, gjithse janë 4, unë mora vetëm 3. Dhe nuk mora vetëm modulin e dëgjimit për 1 apo 2 pik, diçka e tillë. Dhe, kalova një stres shumë të madh atje, po me kalimin e kohës kaloi dhe kjo gjë, filloja akoma të mësoja, të shikoja filma, të dëgjoja video në YouTube. Edhe e dhash përsëri këtë provimin e dëgjimit në Vlorë, sepse kishte gëtë edhe në Vlorë. Dhe prap nuk e mora provimin, një herë, dy herë, tre herë. Dhe kjo ndodhi 3 herë, nuk e mora provimin për 1 ose 2 pik, jo më shumë. Dhe koha po kalonte dhe mua kjo po më shqetësonte shumë, sepse mund të ndodhë 1 herë apo 2 herë që ti mund ta humbasësh provimin për 1 apo 2 pik, por jo gjithmonë. Dhe vendosa që do vi në Gjermani dhe duash atë provim ta jap këtu. Prandaj kjo është arsyeja kryesore që e ardhjes time këtu në Gjermani. Pyetja tjetër është si të duket Gjermania. Atëherë Gjermania më duket një vend plot mundësi. Ajo që ti kërkon dhe në qoftë se ti punon edhe ke vullnet e të gjitha, mund ta marrësh. E realisht nuk e mendoja që do përshtatesha kaq shpejt, po ja që ndodhi dhe më pëlqen që kaloj shumë kohë me veten time. Vetja ime më motivon. Kur qëndroj vetëm kam shumë ide, shumë frymëzim. E gjitha, unë gjithë pothuajse gjysmën e javës jetoj vetëm, jam vetëm në shtëpi, sepse vllai punon në jashtë qytetit edhe detyrohet që të largohet me punë. Tani, pyetje tjetër, si e morën motivimin për të hapur kanal në YouTube? Mund ta kem menduar për hapjen e kanalit që para një viti dhe ja ku jemi sot mbas një viti me videon time të parë, që akoma nuk jam mësuar. Nuk jam mësuar njërë me... që kur flasë të shikoj në kamerë, po nuk e di, thjesht vërdalisën së të minë për ambient rreth e rrotull. Kështu që kam pasur shumë njerëz afër që më kanë mbështetur, që nga familja normalisht, kam pasur dhe disa vajzat të tjera që janë blogere dhe vlogere, gjithashtu që bëjnë video për YouTube, dhe më kanë mbështetur shumë edhe ndihem shumë falenderuese, sidomos Lola Doraci, nuk e di, të përqafoj, më ka kushtuar aq shumë kohë një ditë dhe më shpjegonte dhe më tregonte, më motivonte dhe mbasi lexova ato mesazhe thash ok, ditën tjetër do ngrihem dhe do nis videon time të YouTube-it. Prap në momentin që ti duhet të ndihesh gati, nise. Të tjerët të motivojnë, dikush të thotë jo çdo. Ti do bësh gjithmonë si di vetë atë që të bën ty të lumtur, edhe kaq, nuk ka gjë më të rëndësishme se lumturia jote. Pyetja tjetër është, cila është puna e ëndrave të tua? Mund të them kjo që po bëj tani. Kur ka qenë hera e fundit që ke gënjur? Hera e fundit? Që parë që mora nënën në kamerë, në WhatsApp, edhe po flisja me nënën, po nëna kishte edhe një kushurir të sajën në moshën e vetë, edhe unë nuk e njiha, të them të drejtën, edhe ato më pyesnin shumë, po më mbanin aty, ndërkohë shumë doja të filloja video, edhe gënjeva nënën dhe i thash që duhet të filloj gjellën për drekë edhe kështu. Kjo ka qenë gënjeshtra ime e fundit, po jo gënjeshtore dëmshëm të paktën. Pyetja tjetër është sa motra dhe vëllezër je? Atëherë un kam vetëm një vëlla që e kam 4 vjeç më të madh se vetja ime dhe jemi vetëm 2 fëmijë. Suksese në YouTube, jam shumë e bindur që do jesh një mbëlsir e re tek vlogger shqiptare. Shumë faleminderit. Shpresoj që mos ju zhgënjej edhe të bëj video sa më të bukura. Më thonë thjesht jam pak e ngurtë edhe më janë bllokuar ndonjëherë fjalët apo mendimet edhe nuk di çka kam thënë. Kështu që kur të editoj video, do i shikoj të gjitha, shpresoj mos të bëna një budallik. Atëherë kush është frika jote më e madhe? Frika ime më e madhe normalisht është humbja e njerëzve të zemrës.
Hajul të ndjek nga Instagrami dhe ke fit super. Nëse nuk e ke problema, mund të më tregosh emrin e librit që të ka ndihmuar të marrësh provimin te GTE. Do isha shumë falenderuese sepse kam provimin tani për punë javësh. Atëherë, të uroj shumë suksese te provimi. Atëherë, un kam punuar me mention, me librin mention. Dhe përveç këti kam punuar edhe me një libër tjetër paralel që kishte ushtrime vetëm për provimin e bënjëshit. Po, të them të drejten, atë librin e kam në Shqipëri edhe nuk e mbaj mend mirë si kishte emrin, po nëse po e shkon këtë video, më shkruaj në Instagram edhe doja kërkoj mami të manis me foto dhe të të panis. Pyetja tjetër, janë të lira gjërat në Gjermani? Atëherë, gjëja që është e mirë këtu është sepse ti këtu në çdo market të mundshëm ke gjëra nga me lira te me shtrenjta. Dhe ti mund të zgjedhësh çfarë të duash, nëse do të lirë, nëse do të shtrenjtë, të shtrenjtë. Ama është vetëm një ndryshim këtu që gjërat e lira këtu janë të kontrolluara dhe prap janë të mira. Jo si në Shqipëri që gjërat e lira janë të skaduara. Edhe mendoj që këtë video, vlogun e parë, edhe videon time të parë në YouTube, ta mbyll këtu. Edhe doja që t'ju thoja që nëse nuk më keni follow në Instagram, më bëni follow dhe atje sepse postoj shumë pothuajse gjatë gjithë javës, jam shumë aktive. Edhe të më bëni një subscribe, edhe një koment, edhe një like nëse doni. Kaq, doja shumë t'ju falenderoja që më keni ndjekur deri në këtë pikë dhe do shihemi në videon e radhës.